I kam blidh burrat. E me ta, vetëm një grua, vetë se Albana Bytyqi nuk do t'jetë kandidate, si kurse 21 kolegët që i prezentoj këtu Ramush Haradinaj. E vetme në këtë garë është Arta Ahmeti, që synon ta marrë drejtimin e drenasit, por që mungon në këtë prezentim. Nuk mi afton një femër. Kandidat Alianca për Ardhëmërinë e Kosovës nuk ka as në komunat ku shqiptarët janë pakic. Nuk kem shku në garë sa për me ju në garë, me lista do të garojmë shumë komuna, me lista, pa ty ku nuk janë shqiptarët shumis, e kem mendu se është e përshamë Mitrovisë të Vereut, i kemi uzu e kolektanë mu bashku me partit tjera shqiptare. E me 21 kandidatët për kryetar komunash, Ramush Haradinaj thot se janë të sigurt për fitore, ose për vendin e dytë. Me që do të kemë program me fokus arsimin, shëndetësin, ekonomin e punësimin. Programi ka një fjalë me qytetarin, se i dedikohet qytetarit. 6 nga kandidatët do tentojnë të vazhdojnë mandatin me besimin se bën punë të mirë në 4 vitet e fundit. Nuk mundë me qenë koincidencë që të gjithë jonë njerës të pasër, cilët e përmbyllin një mandat qeverisës mirë në matë mirë të mundshme, edhe kërkojnë tjetërin absolutisht me balë hapë. Edhe Bali Muharremaj thotë se përmbushin 98% të premtimeve të ti. Një më konë shërbim të një 24 orë, në kohë matë fështira, edhe në zjarë, edhe në shi, edhe në borë. Veç tyre, do garoj Daud Haradinaj, Rustem Berisha, Besnik Tahiri, Beg Berisha, Nazim Gagica, Lulzim Kabashi, Faton Jakupi, Mesut Ademi, Arben Halili, Kastriot Berisha, Ali Krasnici, Agrongashi, Bashkim Budakova dhe Hasan Ismaili.